are the people, people, people. We are the children, children, children. We are the dum dum. Taksi. Direktori është pak se më të pritë një të ujen. Didem ben, didem ben. A ty jëmë të të pritë direktori është, a? Direktori, ma e vespa? Spak se, direktori është e kësha ditë si po të presë ty. Unë si shë apë mërzit, po, ata më thanë më një të ujen. Qësha jetë, a? Spak, stash, ha? Suzana, ben de Suzana'yı arıyorum zaten. Bu bu ya çarş çarş var çarş var. Kuka metsu. Nuk kupton ship. Hotel Astoria'ya gideceğim. Asıl spot kupta hiç şey tufol düşüş seme gramatik siz. A Hotel Astoria di saat koş. Paskeshi ya çak koket çak. Şuş besmeniye sit barda okun. Çüş sit en yoğun sit barda okun. Avokato molero mos bak şes patnya. Zeta logo. Anashta se kum vnu sit kapos sit en yoğun. Ay çok konuşkansın. Çaya, onu yam şoförü. Hıl. Vesh një porosi që me kri. Amanet, obligacion, që thojnën. Ta kri. Nga shabë të mirë. Lillën, me pas kujdes, shahan, shapin, qa një e mirë të me thonët. Pare kem, mos më kreseja. Teden, po edhe nisin të vojlë. Që ki mëndësime detirat? Ati që të detira shtëpjes, detira klasore, zhvillimore që pi dhojnën? A bujtë është me mja u bëhtë se pjellem kërit natën të slim për bëhtë? O shef, për ta është dy punë me dho? Një njerë, jo. A, po. Ali, Ali, ta kërri, shef, esë pa merak ta kërri. Po, është ka kime më pru për atë jetë? Ti shëkë me të prua? Po. Ta bime një bicikl? Ani motora. Ania, ta qaj me betes vesa. Ja, ja, shef, ja, shef, smoj, smoj se shumë, e di që për kiqen, po smoj, se ne prane. S'kje për shtipja, a? Ja, smoj. Se s'tëbi, që shumë? Kur zho së mbja? Po, qëfar... Shë? Hej, mere. Ku shumë? Mere bële i mërëmë bëse për mes, për telefonit, pipi, i mërëjnë atë për shki. Me bëjë kësë është normal, bëjë, veç kur t'japë në të dvejshë, nduar, të dhëmë, eko klapqë. Jek, më zonë valdi muja dhe shperten dhe huna ma ka blu pjesi, se shas njere dhe po kopët me gjenë. O, heq be thuj, sëmbe shefi, ku më meta, ka dhe, ka thuj, ka shku, thuj, ka shku, ja shtetet, ka shku me e ble, thuj, lillës një dhe këngora, thuj, pivin, që shku në puna e ka lip, ditorin atjera. Fuj. Allah? Ja, këpukje. Ja, shefi ma ka lënë mund telefonin. E për tash, po, po, pak. Ja, ja, nuk ka. E, ku? Jo, ka shku, shefi, ku ka shku? Australi. Australi. Se i përzi qëtë? Australi. Australi? Jo, Australi, Australi. Australi, po. Ka shku me bleva la një... Qa bëthu? Pingvin? Kengur. Kengur, po, me një shull. Po. Ajde, ajde, qa. Po, hu, po shku, po folj, po t'ka step më po, me folje. Ama mirë ja bune, mirë besa qërë njerëja, kësë të e disha këmë gjithë. Ama ja po më ka prutën huna. O letnin, kush dojë besa sëve kam interesën, mu e shë shëpë të me përësit. Të dhe kam arjevë. Sa. Unë të thëshë, më së gotë i jepshe, shumë i jepshe. Zorë, valla e di. Se pepe prejkë telefonin? Se, kush da ti me prejk telefonin tem? Kush da ti me thirë gjinë me folë, shëtu shte qështë da? Të, o, mu gjinja me mu gjujten. Po, hira pore fujtit e që e kap telefonin. Ik beti ma të rani janë, ik se po të mes, ik, që pik duhet, që ik? Qire ket? Hadi zabo. Hadi unë. Se, adin, folë be gjinja pa lidhje, te mes në dhe ti kalzajnë e këtina. Qire kesh, se kur po flejke njere, zapo, me fmi, po qejke si pa respekt për gjinën, se s'po t'i ka s'ha po folke, s'ket po hop kebe, dhe fje menë se kesh në kërirë. Sha po bënde, po da me përësit t'i shkat, ta lipi një kënë qa, një, veqa, pastarma. Në qo? Falbe, o, zapo, se kur për ndalesh për më tutë. Nuk veshët. Ndorë.
Kocaj cop në cop. Zorët për jashta. Ama, ma se... Ma besë lillo me dhe vetë. Ma besë gjename ma bëhë ato në mu. Farive të folë, otej! Po, farive të folën te. Po, a kishe problem, barës, farë folëshe me këtë? Veshët ndorë, kuj du t'ja, pësh kusht ka mërzit, betaj, bësh kuj t'a paloj me njerë, kush oaj? Aha! Ja me njoni! Një farë qire! Një astralis! Ah, ku me dhjeni një farë kompenentit që është këtë Evropës, asazis Atlantika. Se t'ja s'kuaj! Mosëm kurse, kur t'am folë, kush o? Ja, ja, shpo t'kresebe të në vetë, janë gjese shkipo. S'me dhja s'për kanë të adhë se a i vojlën se jo me ta më mbuna. Shë ke du voti, ku jenis? Nuk jom me merë, hiq. Hiq nuk jom, shom jom mërzi. A ne thash të të shof, ku jet, të shkojmë dalëm të relaksohan atë kun, po taj pas ke pun, se taj... A, po ja, besë, bash, me lillën kom pun. E si o shkua dhe gjave, u mërzi, qika, po lip me ndejt me mu, pa thirë, babi, pe sa boli e kanë disa. Bile, atë që shte jëmë vunë pak, se këmë thirë taksen, para hotelet të të mbritë. Ej, a din farë, të vejnë unë të të bëshëshni. Kube? Ku të shku ishtaj? Jo, për s'ki nevoj. Jo, s'ki nevoj, e zabot, ti jetën përpore e ki. Ma bese, mësëm qërë mu. O, kërë pa pëjshë me fmi. Rekna që sa i pa fmi, te se kukur. Na, u me vla jem rej rahat, po atlo vetë unë taj dhe të bëjë shëshni. Grau, shkujmë, haj. Mama. Jec, hajde, hajde. Pa? Hajde shkujnë, se na shto s'jom hishme. Bo, së... Hajde, së dhja s'ra po kopit. Haj. Hajde. Lilo, ma zëndoj be poshë. Kritë e nenës, mos bëj se më morë eftirën, më morë. Kira! O, dresh, o, ti, më së mgoj. Hajde, mre luna, të u kënoj që anë qëto. Këshur edhe njëra. Qëtë, qëtë, mos libe, ku pa lukë kërinë një disë dyqanit? Po, titi, qëta është ti, titi, ishë fej me dorë. Shumë a përdoron? Ani, hajde, pra luna, dishka tjetër. Hani, dishka tjetër, po, kile jo, a kështë. A përshë që, ju mbaj ato, së po më rrje, po, dhe dhe një madhë. Hajde, luna, për shambull, a bëz, a luna? E, a bëz, po, kur e më konë i vogël, me lëqën. Në tërnët nuk ka pas bëj njëri që ka lujtë ma mirë së në dhe a bëza. Ani, hajde, baje. Jo, a te baje, te e para, lipe me lujtën, hajde. Qëta, pret veç pak. Te. Pa. O, dhe te, së. Hajde, tash të baje. Kënej. A bëzzzzzz. Te. Po normal që jo nëse vish nga dojnë ato lujtë o babë. Thiri bratë të qika që po punojnë këto ose dikar mere edhe lujnë a këna që ma din. E, maco. Kuj eve, mari. Hej. Këshën me qëto siza. Vesh këshërë ndjerë që shmu ka rritë dioptria asive, a? Mu kanë qerru sëjtë me të bëhe. Sëjtë ju kanë qerru me të bëhe. Te përë me kesh. Qka jetu bëhe? Jetu më për cilë të asha? Qka jetu bëhe? Jetu e për cilë të asha? Shube, mos me përzi se të mbetë është. Jo, ja, në qëre, ku jetu shku? Ku po do me shku, be? Ku po do me shku ti pa gjavin? Ka dole mas përri të qika o të të vetë ditë e natë për tije. Jo, mos raj se si jam të e vetë heqë kërkam bila asë nuk më ka marë mali, po oj ish mam jem. A je për me lujt një loj me neve dëve se jena të e lujt një loj te për të mirë a bëz. Edhe ki mundësim jam. Ate lume me... Hajde, vesh këshë. Që sa interesan. A bëz... Ajde që... Te. It's over, mes me, edhe ti e shkët ashtë ajo bukurushe a ju të atje, zdi që a ju të lypë. Ka dole, se unë veç shohë që e këm pasë, kur dë një sen, së këm pasë me që këtë, më kemi mirë kuptua, më bësukot, që a po gjotë. Hajtë. Ua. Ti. Jo, une, bab, po ta mshoj ajo që ti e ke trathu. Se këtë ka trathu dhe ti jam shove këti. O, dresh, mësi, kam zjerën që është. Jo, mirë kuptu, po keq kuptu mas pari, edhe une nuk ti ha ty ato foret lëvta. Pik! Maca, shu be, maca, ka dole be,
relaksov me pak. A, mas, nështë ta ki nevoj me të qu me do një bonja dhe në bonjë të lokotit me të relaksova, diçka të qetër. A je të e posha ato i buru se Ukrajinës? A pet qonë me bu biset mu pajtu? Sha bu gutër, hajtë edhe njëra që përri. Mu ka gjumit. Nuk po me dërëson bile ndash me dita shumë dashuru në dikën tjetër. Ue. Kush be? Une ta më shuva, se po a, me sytë e tu... Lila, shuj se është gjendja serioze, shuj, se do me kërsit lufta ditë bëtërore, pa më doket. Në kënë be. Bardhoku, avokate, edhe t'lu në aljem qitë, have a bad day, sës... Avokato Molero Pizzameni, mas shpinës teme. Po, qashtu është loja o babë, se ti e këthen qështu shpinën, e që dorën kënej, edhe njeri ta mshën edhe t'na buj në abës, ti dosh mja që du kush ke. Normal që kjo është loja. Po, të dhem diqish kur pedin kusho. A, po, normal, kur t'ja kish qikën e fortë, ka dorën e fortë, edhe kur ta mshën, zdish atë... Se e s'paka t'u ba dorën t'em. Zaba, hez lavim, hez se skrip mun, hez se kje ti me hub vakta, ti shabuat me tibe. Nak, nak, vlejem, nak. Po me bomen, me bomen ndohat dhe njëse, dhe një atentat. Po se a fali vitit, be as një jere. Po atlo vetë undajt. Muj atentat, dikosh me mbua? Po. Ja, jesë, më jetë, 10% e kje sigur, ti atë mund të flej shlirë, për ato, shlirë shka, lirë shka. O, Lucho, pa. A më jam të të pengau, Helbete? O, si jetë të më pengau, nuk jetë të më pengau, shko, ose të qeshdu shbe, jebe, zabë, të që do rrën, që do shko, pune ju, ma mire me shko, po që do rrën, të den. Më falë, a jeti Lucho? Po, Lucho është, a më ka ndodhë një problem, Helbete? Ta, aki e mirdita ta është, aski e, aki e cilja, aki e edukat paka. Mirdita, vlo, më falë se tu pritë që dyur që atë valo jam ljo dhe së... Po, besa së banume që ke pritë, galemala që ke pritë, ti punën e ki me pritë, se ti pa pritë, së mujtë është me marë, me shku, ti dëshme pritë për me hecë. Po, vlo, se kam problem, vlo, më falë, po, të shku në aeroport atje, kolonë e gotë, se ku për dhe njëri sa po banut, edhe në... Ta është në morë klientë atjerë, paridore, vlo, paridore. Pa. Ja, nuk ku me ditë ke kananisë, kejtë gabim me ka thirë që tërgë, fara lëportë, be. Ku me ditë ku ka, ku, une nuk ku më lipë në lëportë me shkusha, e dofu, kjo majsë marë me kse ke rasë, s'ke ra thirë. Prejtë, në aeroportë i du shku? Po. Perfekt ide. Shkujna në aeroportë e ja, fejsem për në Evropë, do ku të relaksuarat se ja, jasë, shku më kote. Ha, në Evropë me shku në dhe? Po, qështë dhe? Po, me njerë që shtaj. Ha, bëj. Jepe, po... Qikën këna mi alionën? A, bere, ratu e unë atë. Me njerë e theri Kopuk ishe. Kopuk mere qikën e Luqës të arrush si sajt e balit. E kërësnoj, ma herën e të e shosh. Ma, zaba s'ki be nevoj mi kërësnu gjinën. Ma be falimet mira i vetë tutët, a jetë që ti e. Hes bërë shkojmë në Evropë, thaj se ahoj gjithë këtë stres që i tam lehet, hes, hajde hip, hajde ma frek, qile. Hej, nice. Ti asë mujtë e pa i kalzu këtë i në ku për shkojmë, atë ku më thirona, ke ka thirë? Po, jo, për vlo, për dhurë, vlo. Se, hajde, a për gronë? Ja, unë i gronë, ispa për dhe, që basë, hajde, shef. Hajde ve mo, që jetë o bo, hajde mo, se 4 minuta ve jom të t'prit. Kejtë naftën më ardzove. Po t'kaldzoj që kime shku të e Beki Benz me mush kjerën vetë full. Ka dalje sa po gutë, është ka dalë papa. Qështje, a i mirë? Po t'ja për shëqerem paska. Po rend be paska se kejtë po t'azojnë, kejtë gjinja po t'azojnë rendin. Hajde e s'ma shpejt. Ka dalje se këto që hinë parenë qështë veç edukatën e vetë e kaldzoj. Ej, ku po më në tonë dhe kaldzojmë që a kime ble. Vespak, po u shumë për Lelën se ma ka shkrujt me një letër.
Që dy gjevrejka duna mi blej, njënja me 176 susoma, tjetra me 97, edhe një buk jo ma shumë se 10 cm atë prejmë. Qëto principe kesh? Fë magari madhe e. Po s'po thom as ashtu se për nënçmoj magarin, kur gjo që edhe s'po thom. Se be kove të fundit po më nënçmojnë edhe mu edhe magarin, që atë këna fajnë atë që t'kallon Suzana, hajt kalzon. Qysh? Edhe njerë më përmenë Suzana në dije që kejt dhe veshin me vetët amon. Hajt! Inspekcioni, largoni pak, largoni inspekcioni. Zonja, e një mirë me dokumenta? Po. Mi jep një dy gjevreka dhe një buk të premi, jo ma të madhës 10 cm. E mu ma jep një burek me djathë, dy vishla, një të si majrë krem, me mërë mëllatë. Ja. Ka dalë, këtë në regullë, sa o për këtë kiri me mërë buk, ka buk për krejtë. Këna orë një verifikim shpejt me bo që është shpejt me këshur buka e ka në regullë kë. Edhe këshure, mënyra ma shpejt me mëri dherë të reni ju, o, durimi. Edhe këshure, nëse keni durim njetën e ju, gjithë shka ka mërë, jogurta e kështi. Hajde. Më thunë këshur, unë e vetë, shka du bëj? Ante da hajte ullë pak me babin, dhe të shtrijo që të shparvejnë. Ikme ullë, ullë, veç ullë, me ngu ty, veç ullë do të menej, po më ljuhë t'i qka. Këce, këce, knaqo, knaqo, hajde, hip, ku dush, hip, qëtë. Se unë i kom fajt, t'i kjullë. Wow! Po mos këce, mërish, apo këce në turnijet njëri që shumë as miri? Am se vet këce, qka po thu tash mësëm këce. Iko, ti je mure, qëto t'i s'fol. Tash unë jam njëri maj fort, super vasha. Edhe piktuit, kaloj atje, atje është një deti, ama one nuk mëj me sharu, që i këshëra. Rete se muri e muri së këqyr. Hajde që. Ta është po fluturoj! A pëshe? A o knaqe? A o mirë që shti? Shtrio, shtrio fleje. Hes. Ta është me flejt, a? Po, po, pedi, pedi. Po babi Luqa gjithëm nga ike, i thësha bënë si majmona i bëjke, i thësha gjithë shka. Qish më mune me shtimet bu qështë si majmona? Po babi Luqa bëjke. A e ka bo babi Luqa? Po. Ta bënë babi Gjavi qështë. Ani, hajde bëne një TikTok, pro. Hajde. Vesh kalzëm shumë e bo, kësherët. Qe, bëne që TikTok? Po? Vesh tru se play edhe luj. Rego atë qështë musu habita? Jo, Kimu jo. Kimu habitan? Po, po, barin të kusit ta, po. Barenta cosita, ho, ho, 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 barenta cosita, barenta cosita. A pshef? A mirë, se i kom dishim punë qera. Tepër mirë, a më tash one jam und. Ti për për më hatë bukët, edhe në që sa s'ku më ngërë, babi Luqo, qka së mblejke? Po i qova be ata brithimat, ata diqirat që disa hatë me t'blej gjevrej, ka halasi unë këdhije. Po, ama unë po du pizë. Qështi pizë, mas... Po dhe po, mas i ma ke gjithë halët, qështi... Po... Lip shka dush. Ama babi Luqo, ketë mi plëcaj ke dëshirat. Ani, mas i s'pot kom në Zvicra gje me qutin në regjën zërfti, fidis grill me t'ngi për një ovë, bon shka dush, mire ki. Po, ani, qëm, pra. 75, 76, 77, 78, 79... Njere, qon be një zemër për gjyz, bilëm. Për gjyz e qon një zemër, 100 zemër apet i kom qu. Se kive keqë, të ndërsa dhombe i kom fajt. Për edhe, po qështu be të të pik njështet, martohu, martohu se mete, martohu. E hupa dhe ke qansë. Për ndërsa ka be nevoj njeri, ka nevoj be njeri me mendu, këtheja të unë apet, ku pedi, ku pedi njeri? 53, 59, 80. Pse be përfull që shtu në gjevrek? Pse përfull në gjevrek? A beshe se ta shë u pa ku me ta? Hajde be se ku e dit Lilo sa susoma në gjevrek? Ku e dit Lilo ka zot i mu? Ja, për ti më përni me s'ko ke ta man. Qysh be se di, a di sa kam rri teknologjia? O, qëllë në kploki. Ty përsa ta për te kam femna ty. A ka be kësi teknologjia për mi andru mendër në sisteme, mu bo bashkë në dy? Shumë be jetë lyp, shumë jetë lyp. Qërë be një e hup, një qënë tjera i gjenë. Jeta oj, jing, jang, e ke pa, gjdo e mirë e ka një t'keqë, gjdo e keqë e ka një t'mirë. E se ty t'ka ra dyre jang, jang, se edhe t'kallonë, edhe s'po dorë. Ka da, këshyre, dush me zbutën, me morë me t'mirë, jo, tëjt t'i petu. Këshyre, ko bu, shumë jetë m'gut me Suzanën, ta desh. Që, bardok, bardok, bardok. Ku jetë shku mëre? Për guta?
pak për gut. Po, jo për gut, që jam për gut. Po, mi ftof pizza se për bëj shumë të nxehta. A, ju në zevrejka e një roha? Ti, pizza më s'ke roha? Unë e punaj me pizza. Ku e ke qelë këtë pizzeri? Vitë vizitaj në herë, ta që pojmë fërë. Ja, pa se s'kine uve, falim dirit shumë. Unë e vetë i bëj pizzat, e kom firmën e keqopit vetë, i vetë minë Kosovë. Edhe vetë e bëj deliverin, ma mirë, fitur me majma. Bardhok, ve. Kejt pun vetë bëjmë, a? Krejt vetë. Edhe vetë ki lekë, shtu? Jo, vetë s'kom lekë. Nona më ka bo, po ka dek në lindje. Pse bepi folë që shtu? Pse bepi folë për nëndë vetë? A di besa ka hek në na vetë? A di se kjo u kon të dek, me barku u kon të dek. A di se rrugës i kam plasë ujnat. Edhe ku me bosh, kam i bo me qumë shkop. E qumë shkop, vësh kur e pa në doktor, ja, na, së mbojmë sen këto, ja bëna termini në Gjermani. Gjermani, hëpër në aeroplan, au, dhimta. I dërëjke, këtë të e qitë, pa i dërëjke, të isha, mo, sabër, dërëm, e majti. E qumë Gjermani, kur e në doktor, të mledhen këtë reparti, që me pa aty, kur të njësën vigec, ales gut, dhe me kjo mrekulli, qka atë ndodhë, kjo mrekulli, kur dollë këtu fol gjermanisht. A di sa ka hik bena na vet? A di sa ka hik nana vet? Më falë be vla, se ndoshta a gabova, po sot e t'la shnosha. Ka shnosh, mëse mërzitni. Shtu me një t'pa me mangullit e në hati. Mëse nga kjo, se veç ja fut ma betit. Ja, falem dirit shumë. Keq asa ju dhejnë. E be haj gari, në të më. Muve njerën për ndohë që ishtu njejt, bash njejt që ishtu, veç muve një tali. Një tali pa të një shku spital atit të dalore, që ishtu i trash pa talet. O, Gjallik, nuk dhejzën këto fore, veç muve këti në dhejzën. Kësherën këtu? Shile gojen se mjekrën kejta heka, pëndin? Tof, tof që e pizza për qëndë. Po, përsh, qëllë. E te hopi këtu. Për thota do të djekës një qitë. Shreve. Hejde! Olti, shok jem! Qëre një indiana atje, mëte! Qëre tigrin, shko që anë i mëre! Koli, mëre, këmina mëre, qëre tigrin ko e myte! A jive normal? Herë më shpejt! Hani basim ke gjetë që shdi. Po normal që t'ku gjetë, am ki qik. A mujtë është me nolë do njerë që këtë kolli mi aqit dë uja, me pi do një senda, a di që lodhët kja, a di që ki njeri, kë kolli është? O, ti njeri je, nuk je kolli, por që ato ti s'lodhësh edhe hajde luj bre o babse, njerëva je të mshku. Po, ani, qëfar njeri, qka ki? Razilja, 15 minuta pauzë, Lila, ruj. Adin Samir, kërset shim Po, po, kërset, bol bre, mos e më e dhe gjo, më tranove, oj. O, ju mljodhë. Përshëndetje. Faleminderës, zëtë që imi prune ditë mirat njëjtë në kohë. Uje, o, qenë bira qenit? Qenë e gjavim, këtu, atje, anej, dhe, të në onë. Ku gëjë të se, ke hubë dishka që akot reja. Pas ka hub gjavi, se ke po mati, apo do ditë se ke po. Ka gjavë mati, a ke përësit pizë? Po, pizë, shumë se i në qera. Që është e këtë kome t'i kalzu, shakun përësit, shakiti pun me mu, ku ka hub gjavi, shaka bo, hajde me renda. Qfar pizë, more, është kja? Është pizë me bukën ta, është shumë e mirë. Po, shumë e mirë, veç shumë e fortu në nuk më i me hongër, mi thy dhe më të qumë shtetë. Po, është nështë në pak e fortë, se më gato, është në ngutë rrugës, se ta shohere e kaftofë, është shumë e mirë, prafë që kitë... Pizë me bukë në to. Do shpageta bolonezës mujte me përzijate. Po, është, o deshtë me boqë është të gjave, është shumë e mirë, është tradicionale, pizza e vetëme që më bardhoku e bërë, s'ki kërkan botë. Këtë se ndet jetu i ditë, ja? Vetë që shte e kom një farë mua beti, unë e me ti. Mira më pepresme edhe një farë personit qeter, ati personin e trep, dëshmitarin okulare, dhe fulmi unë e ti që shte. Babe, falj. Po du me ungër gjevreka, as po du me ungër qëta. Që shte ti bojmë edhe gjevreka, të qika, babe. Hati me hypë në kalli, minjer! Lilo, nuk është Zilja, po dikush të dera ka dalë. Qyqe le dera? Po dhe po du me shku me kalli. Me kalli, po. Po që është e me... Që e ka e ki kualin? Që e qikën dhejtë i tëra? Lilo, që e kualin ku e ki? Mos nga po me lëshu se ti ka? Po kë... Hajde, provoje. Që është to?
O bab, po ky pani të koka? Të krim pun që ka papeta, mësë lëshë me i, ke? Ka dal, poni, poni, qetso, qetso, poni, stop, stop. Bravo, poni, djali mirë, djali urt. O, ish mami, apo del me shku me kerra me kali? Me tren. Me poni, me tren? E shraj tjetë? Poni, poni, pret. O, maco. Hajde. Lilo, mere që këtë babet, kur stetë skuale, jam më shonë, ke hecë ma shpetën, kur dënë ma katala, pet jam shonë. Po një është kë, po. Kena me dënë me hungër, buk, me pizë. Avokato Molero Kuzhiniero, që është beti mas shpinës teme me femënën teme? Gjavi, kështë kupte mo kjo. Më shoja, Lilo. Tingrën! Ku me pëtani në ty për jetën tame? E të bardhak, asje kam dënë mua. As këna pas na mi marrë bileta në Prishtina tiket edhe me shku në vikend atja. Lisa, e të qysh, po me qysh këna pas, këna pas. Gjavi, e du, ama pe du si shoqe të ngusht. Mosu vetë na, Lisa. Ngëm, nuk është ajo si po menam. Mos me nuna e tham. Nuk po hec kalli, Lilo. Ec, ec. Te, babi tema. Mes neve, dëve, it's over. Nuk kam jetë mu kur gjuheq atë, se di që jetë u munu. Liza, jetë u ma thi zemrën të adish. A ti qenë? Po një është, babi. Po një qenë, ngo mirë. A jetë mgu? Po. Lilo, nuk po hecë, kuali. Nuk o ka të hecë, Lilo. Hecë? Nuk o ka të hecë, kuali, mirë. Ua! A e po, mëre, që shumë rëdzove më qite që atje rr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 
Ku dush bre shkojna, ku të kishë qef? Një budoll, anë njërë tja, për mënen që për i mejë këmë basë, unë me ty, a? Unë e pata sa me po gjelos gjavin, sa alo e du. A te vëqe dhe një herë, ku të zërë, në dhe ma gjurë, më këshërë dore. Po, e një dorë, bus të mi, a një ujnë dorën. Ah, sa mirë, bra. Që kjo kalli, se jote? Kometa, be. U, me qëto su... Sa? Se be po ma prejk bukën? Lila, që... Një e kime 176, një me 90. Ta shik qyri, jone. Po, numëroj më zbesofsh. Që, e numëron këto. Që kjo mirë të koka? Qësa i pi mungojnë tri copa? Ka dal, që. Që i kam të qëtë në gjep, i kam që. Tri së soma se mëron për kjesës tashmës. Po, be, asë i krypi i gjepave që i kipi renave tua, se du, hesh se du. Qu, hede, shpejt, me ma bo do bok, që ka du në prit. Po du, palacinka me ve, me avokado edhe të përzime me fruta detit. Shumë ide e mirë, shumë më qubanja. Po, që, që është qubanja? Ja, bojna. Ja, qu. Që shbrete edhe për më trastan edhe i znushëm, a? Ma co? Që shbet posh krite një sretet, mujtë është me thonë që këtë fjallë? A e ti më rëshojmë gjendje me po për ti? A e ti be që pasha krite një sretet që shdi hipi do një raketës, a do një anijës kozmike, dala gjenalë të adin, ta mushin një kese me ije e ta bitë poshtë. A ti be fardhuratet këm ble, he? Qa më këm ble? A e ti na jo revista me ato shpjate vipave që i këshësh mi bashkë? Po? Nuk o më ajo, ajo shritën, mira më ta këm gjetë një qeter, inkosin vesti vjen pi Zvicrës, 32 shpia o të i maru, njejta ketë, që qelsin. Okej. Okay. Beq pak, ka dole, am dënë? Më varët, a ko bazen? 8 me 8 e ki. Ujin, lërësht mujtësh me pi masit lasha, filterat, i ka matë mirë se ketë ujësilë që Kosovës. A ko shërptore? Qysh s'ka? Di, ti kumpru pi Spanjës, a? Di qera pi Tajvanit, me diploma janë ketë. Ato Tajvanit si t'vinë veç thujt, qaj, ti i thujt veç musafirve, apo do një me shiqer, a pa shiqer. Okej, okay, bravo, da foli.
Ti muje vesh për pare për më dëna? Jo, për kujdese. Ah, të më kështu që ke kujdesi kove të fujtit, a? Bërë dhe qpak. Pa, Gjallnik? Ja, ja, heqë më stani se i lirë jam, kur gjësë jam të botë. Qish a i lirë a i zëndë? Bash në momentin e pothë jo së më ke zëndë, të më pothë qika ke. Pa? Pa, pa që është i vi? Që që është i me në rendi, pritë? Që që elësin? Shpia e jotja është, pe që është i? Që është i një pothë, ja. Mësëm që të kesh atë në rejna para qelve se jo thashë. Jo, nuk e meriton, halon. Asë që tu ka fund, fujti veshet që knena? Jo. Heqeq? Jo. Ane shifë, me mere që elësin, këthejna o, këthejna vesh të akri që këtë punë. Aja rëmë raket, pa. Pa. Po Gjallnik se më thire për gutë që shavu. Shef, më falë me spari që të pengova, pa. Po unë e kom një problem. Pas që ketë ujin ana, që më ebet dhe një ditë pushim se diqysh, iq besion mirë emocionalisht, iq sion mirë. Pushim? Po. Dy avë ditë, tri avë, me shku në pushim, dë rikon. Dy. Po ku në rishën e nunës me li pushim ti kur asë një ditë punë, se ke po papunu kur që me li pushim. Që ketë veç në Kosovë e kumë di, a? O ti gjallë. Dytë gjevrek ju qovëm i blek, katër zahat keni bobe. Edhe së somat bles jak shqibrut, ketë që shudashtëm. Po mjë qumë të dëni punë me rëndësi? Po shef, unë s'kom be fajt, kupukime u trollav kejt, aj pipi, i ka unë gra së somat. A, ti te për i meqëm, për vrejesh, a? E zmërë e farpushimit, dy qim puni kena, e zlu që ka shkua që me blera zati në specave që, kriza shpet kryet, me po me të namet specat, ka me qëtimi hongër kejta. Pineset kena me dolë me punu nara. Shef. Suzana. Suzana! Suzana! Atë kuptom, bo, shef, atë kuptom, se ka me arte, veç më të është pak me lombe me mendu, e lë kupu këti këmë thonë. Suzana! Jo, pardon, siz yanlış anladınız. Didem ben, Suzana'nın ikiz kız kardeşiyim. Shoto folëm e sëmë të marë kur dëni sen vesh. O jërësim tare, më s'kerë shqit për dëni banonës atë dëni zënë. Fëllë, gjuhën shqipe që e folin ketë, fëllë që është folë dënjoj është, e të folë kësë gjuhë. Didem. Pa? Suzana. Ikiz. A ti më bashk me Suzanën. A, Gjallnik, të kumë kalzu, ti në fëgën e prejme e ki, që? U bo qika bashk me atë. S'ka problem, për muje nuk ka problem, se na jemi të jetu në shekullën e 2020 që është dhe për një ramot, Gjallnik e Yok, yanlış anladınız. Didem, pa? Suzana, Mutra, Binak. Mutra Binak e Suzanës? Që dora, Gjallnik, atë ku ma në faklesit e s'ka, që kjo është një ndi që thujnë, e zënë një i kitë di, a lu që kur femën me zi që 20 vjetë s'ka parë. Mirë, bravo s'ko. Shef, une qëtër zdu për vetë Suzanës. O, ti gjallë, qika ku ka e njojt, ketë, motër, binake e ko, vitë gjunë jam zënë, pak edhe e ki, që ja e kështë shiren, që këshere? Që, shere qika njojtë është, e të fullë? Jo, shef, jo, s'moj. Ku ashtë Suzana? Prit a vetë, one, se ti se di me fullë gjunë, shë më s'fullë kështë. Didim, arda be motra si Suzana si ku ashtë, se kena pasi? Bende onu arjurëm zaten. Po, tamam, mire ma, qish ka arti këto? Që është e thujnë, bëjra planet, be, që është, be, që është e thujnë. Kutira me t'li kuti, ja. Mua bet ka i tani... Didem, lezet hava, oho! Unë? Pa? Kërkoj, Suzana. Pa, pa, edhe Gjallnika të kërku Suzana, mire maja ka ikën, ajo... Juhu! Oho, lezet! Arnavë që më konëshujësënës? Arnavut mësënës? Da, evet, Arnaut. Arnaut, dize Arnaut. Sve, Kosova, Arnaut. Jok, hajër. Jo, s'ko hajër. Jo, pikti s'ko hajër, pikti kushë, hajër s'ka po apëshef, kete kanë morvesh që piti e s'ko hajër, a? O, shef, jok, kur ta përkëthejsh del, jo, shep. Ti muje po më kalëzën që shqip jenë jok, qëfar gjuat, 15 gjutë botës e dy shuj që ishte mirë në veshën e me to. Didjem, qërë arsimtore, herslish vilkombinin Kosovo. Mia kasa, tua kasa. Tua kasa, Stambol. Stambol, emra Ibrahim Tatlises. Ibrahim Tatlises, Lejlim la... Lejlim la... Lejlim la... Lejlim
Që këtë kojke dione ma mirë. Ke dime kënu, mirë më kojke në dione. Mia Kasa, Adelina Ismaili, Kosova. Sa i zezo, sa i zezo, o moj sa i laro. Bal, ma, bal, që legojen që këtë kënë në Elita 5, ajo në Macedonijës, në për Kosovës jemi të folet. Tua kasa, mia kasa, mia kasa, tua kasa, këto, kur dushte? Vaj, benim këskardishi, kim lërë le ura shumësh. A më s'pëtë të një kojkë qëtër? Gel, gel? Gel, gel, kojkë. A, këta kënë të shkërin, gel, gel. Kënë këne, gel, gel. Gel, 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 gel. Qëre? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Suzana, didem. Didem, gel. Që është do është kërës? Didem. Do va gjotë huja. Zdish atë... Se e s'paka të vëdurën të emë. Po hajde, dë ojnë unë dhe bajtë të bëshësh ne. Ku? Me taj. Ja, ja. Ja me teja Rebek Naci, o, zabë. Në ne bajtë, dhe një kërë në ne bajtë. Bëllë durova dhe rritë këtu, parë qa zotë në pandi. Bëllë durova... Hu, hu, barinda kosita, hu, hu, barinda kosita, hu, hu. Zabo, asti, asë la vem, jetë, kërëj punë. Prete kësita, ho, ho, prete kësita, ho, ho, prete kësita, parita kësita, huu.